Do të mblidhet konferenca e kryetarëve. Do të lidhem tani me kolegun Ergys Xhençaj për më shumë informacion. Ergys, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Në orën 14 do të mbledhet konferenca e kryetarëve, ku do të vendoset dhe kur do të mbahet seanca e posaçme plenare për të konsumuar raundin e 4 të votimit për zgjedhjen e presidentit të ardhshëm të Republikës. Gjithsesi ne kemi mësuar se propozimi që do të bëhet nga kreu i grupit parlamentar socialista Oland Balla ka të bëjë me faktin se seanca e posaçme plenare për raundin e 4 për zgjedhjen e presidentit të mbahet të shtunën pasdite në orën 18. Ekosisoj, presidenti të vendit do të ketë një president të Republikës deri të shtunën në mbrëmje. Ky është presidenti i ardhshëm i cili do të marrë detyrën zyrtarisht në 24 korrik dhe do të ketë një mandat 5 vjeçar, pra nga 24 korriku i vitit 2022 deri në 24 korrikun e vitit 2027. Por për të mbritur në seancën plenare, Partia Socialiste do të mbledh kryesinë e saj në premten pasdite në orën 17. Është pikërisht në këtë mbledhje të kryesisë së Partisë Socialiste, në të cilën do të vendoset se cili do të jetë kandidatura e Partisë Socialiste për seancën e posaçme plenare të së shtunës pasdite në orën 18. Me rregulloria e kuvendit parashikon dhe kushtetuta parashikojnë disa hapa ligjor, sipas të cilëve Partia Socialiste duhet të mbledhë të paktën 20 firma për kandidatin që do të propozojë, do ta depozitojë në kuvendin e Shqipërisë. Më pas do të mblidhet komisioni i ligjeve i cili do të shqyrtoj kushtetutshmërinë e kandidaturës për kace. E më pas në orën 18, kryetaria e kuvendit Lindita Nikola, e cila aktualisht gjendet në një vizitë zyrtare në Gjermani në Bundestag, pra Lindita Nikola do të hapë seancën e posaçme plenare për raundin e 4 të votimit të shtunën pasdite në orën 18. Do të kryejë të gjithë procedura votet, do jetë votim i fshehtë nga të gjithë deputetët, pra secili do të marrë në dorë fletën e votimit, do ta hedhin në kutinë e votimit, do të ngrihet një komision për zgjedhjen e presidentit dhe më pas çdo fletë votimi do të lexohet publikisht në seancën e sallave në sallën e seancave plenare. Pra Ola, të shtunën në mbrëmje do të kemi presidentin e ardhshëm të Republikës. E qartë, faleminderit Ergys. Faleminderit.